Şakalı yavrum oğlum, bu kapıda var kokos Kol kokos yiyor bal karşı düşüyor adamın oraya. işe karşı Ya bal. adamın işe karşı ama Sen deneye. Hey, I need to have you. I need to be online creator Evet. survivor. Mevcut Mecid Ali'ni niye refer demiş ona? Blackwall. Apo voi n-am mai mult în avec ce șef. Ce nu se uită? Pur și simplu, de aia ce pot vedea, dar ne pot apuzi asta din curi. Ia mă să mă vedne. Apo voi n-am mai mult în mai mult, fă-ne. Ia mă să mă vedne, să Ja, mă bal, ndash me, ndash me se me, bësha dur, bal. Amo njo me t'kallu, bal, a vëdhen tani Armeni Luna ka më bu Pet. killar. A vëdhen. Armeni ka më bu killar. Jarmi dhe ka kry pram i fundit dhe konë, shumë vjen keq, Oh, një kom hi rem, bal. I am killer. Një kom hi rem, bal. Është ta dish meriton që nëse njoni pështon i japet kjo dhe njëri. A pet këllë. Hajde. Me të një pashtës po për kur. A dhe në gjithë të gjanë alëve fitu lejve. Pse në orë dhe të gjithë. I kod bal, i kod, i kod. Nuk mëse bënë rrash. Që tri uar, thaj kjo dhe... A me në samut. Që bëj kërë të rëzatë. Tre fratë të tajtë këmë ishe dhe mi. Kom të jafë në vitu e laj, se që ata shkijen të mirë Kosovë, që jështë ka. Apo? A ne bërë. A e me në tash këni me ljudë në shkijt, ha? Po bërë, po bërë. Ta në verë i bërë. Jo bërë në kanë mujtë të bërë, në kanë mujtë të ata bërë mutash. A me në të... E, kur bërë e tefa për trejpësën, a thune... Hajde trepça, a zhivë në trepça. Qështu me? Bal, na këta të... Na bal, e shonja, këta të bështinje e shonja. Ska lidi, bal, me kënë lujna, na pa i shonë këta të bështinje, zbal se lojna. Ska të bëjë sen... Me shkina... Fulli, bu këta janë të kutë, bal, se... A dim se? Se kjo gjiloni, në këta gjilonit, bal... Në ka as ekip, e ka dritën, bal, ato... Basket ta kanë shkush... Ta të susur, në ju shikë me të mi... Mangat e kishi shki që sa shqitua dhe parra që ujtë është në zonë... Po një të bal shoko kolli që i kina bal, edhe ju i kopën në shkijene... Qetë një ko... Bërgji, bërgji, bërgji... Ajde, mërgj... Ajde, lesë në të karta... Klubi handballistik drita është kampion. Klubi i volejbollit drita është kampion. Po. Drita në përgjithësi evropiane më shumë ti në Kosovë ka shku kam rrugë. Jo, bal, edhe tre fshat të dhanon një bal. Fuck off bitch. Mo mo bal. Basketbol tash ka ra. Drita handball, volejboll, futboll i ka të tërë. Jo në basket apo kam jo shkollë. Nuk është bal, nuk është e vërtetë bash. Jo, kredi. Çfarë? Kur ka luaj tre fshat futboll, bal, jo s'kinë di çfarë është. Kur ka lu trejpësha në atë ku, bal, me tërna zvezën, bal. E ka shku tonë së të në ori pa umbje. Asë të njënët, bal, asë të njënë kërës. Drita. Jo, së është e vërtejt, bal, që ka fitu është. Shazote, po, drita. Hinkë shërë, bal. O, bal, sërë jeshtë kom në këshyrë. Asë njërë. Unë nuk shkaj që ta e s'kona stadion një më tapë. Të shkot mes me kërë, në stadion një shumë Në të mujtë mirë apë atë të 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 Lutë Vjazirë, deshet, që të është? Ja, Mitrovicë të të kopë kanala, ta, vesë Mitrovicë. Qysh? Ja, Mitrovicë të bëqë të të kopë asë të kanala. Në reka, e dhe cëllë është televizori porë në Kosovë. Të vë Mitrovica, më së dorë muzik. E, të djallë. Kur ka posë Mitrovica televizor, jetë Prishtinës, jetë Gjilonit, të ishë një thonë. Qa është kë? Da, be, të përre mërë se ja ka qedin Titan për Jugoslavijës. Mo, mo, bal. Mo, bal. Shrimi usurpu atë. Mo, mo, bal. Mo. Amen, që ka të diqka? Hajde, hajde, ka të nërë i obilishit, hajde. Gap, kur nga përre. Mi obilishi, bal, të diqës. Këtë farë, Prishtina s'pë thamë, hajde, po që... Obilishi. Po, bal. Jam ato me gjyra, bal, ato me gjyra, bal. Ti, bal, ku ke po televizor për e por, ke ik, bal, pi televizore se ke mnu që është për një metë ndonë sa i sara, bëde. Kësi, bal, kësi furet kuta, bal, dviteve, pes lejta. Mo, bal, për i kuta, zët. Ha? Hajde, hajde.
Je pse fare amë keni si shkit Mitrovic, Mitrovic, a ke pa ke shkit vetë vetë. Po bal, ata e kanë prior dhe pe neve o gatënor. Savici, ata jo jeni na pra. Kalor, majmune. Majmune be borsh. A vesh ju shki edhe në dinë sërbesh tonë ti bez dibal. Ona zdi çfarë dhe ne. Ju më jepet kur kesh në shkollë Noli. Me të menu që e shko. Të menu që e shko. Gocë fa këtë vlavin tem. Që ke lyft? Shuni, shuni, se janë një si loja, janë një si loja, shuni. Unë a ibrit. Po më shi lejnë në tirë. Urë në ibrit, më shko një atyve dhe që. U, ja, që i venonë, që ku ardhë me të porën. Ka përcaj ma shte gëtë? Gëtë i lip. E një me apoj, poj në ka dash për kë kë plaku, atë ka ka atë ego. Ka po manon kë plaku? O, i kë bëtë. Më për ndër karakterve tjetë në me. I për ljop, i për ljop. O, i ljop, atë e edhe ishte këtë me këta? O, balë se këtë po që ka ndodhë. O, balë pa vida, balë këmë bërë. O, balë pa vida, balë këmë bërë. Mister ujë, balë. Epe, balë qëtë. Epe. Epe, balë këmë qëllë balë. Jo, balë disë poshtë. Balë vida, balë këmë zitë këtë. Anë e balë live jëmë YouTube. O, balë, shumë bërështë të orë dha, në këtë ditë shushtë të në njëkë. O lori ka i të ndrejt në para kërkote e të shka të ti pësar anë e këmë kapënë. A të kapë e bala? I këmë bali i këse lesë ka kapë. Oh, më falë, lërek. Mësë levret, mësë levret. Adi shkënej, lërek, adi lërek shkënej. Kësha bërë që ti në ndrejsh pa e. Adi shtu, shtu tjetëve. Uj, që të digon, a, valë, dhe dhe në shku. Maja, dhe një ma një valë, që t'ja koni dhe dhe një. Po më t'ni mu valë, lërë t'in kërë agregatat njerë. Valë që shumë pesha të valë? Po ta unë kësha dorën të dhe pra unë qërë. Pa të gjithë. Pa në dhirë, haje, pëse në pavë të latë? Nje, ku muajte. Ja që këtë në më të në madhën të në pja patrën. Jo, batë më në patë përkëm një gësë një, bëjë. Tama. Uloj, e të kam bëjtë arë unë të cilë në batë, që allë është të bëjtë në Ma dhe bje mos e të gjeqe që bje. Ue nja, ure këta. Ha? Uja, unë që dhe, po i ka hongë. Para? Iksar. I këpët se arë të në ka pobëllë. Po arë, në pëgje për më gjë e gje. Në bëllë të rje ka pojnë arunit. Po arë, në shënë një më pobëllë qëtër. Punkë të shkëtër qëtër. Në
E që është bajnë kopë vishë atë ushit? Farane! Jema në pëllit, po të nane për mjutë. Ja, bal, është të full, bal, telefon, bal. Bal, rrani, që ke pasha allon, rrani, për ka përse janë i këto, ti për më rrug për më nëzë sojna. Më zhe që për lojnë e nonës, hajtë. Lojnë, lojnë e këtë. Që për lojnë e nonës. Është më pështu të gjallë. Shtë nalë, nalë shtë, nalë shtë. Tash më kërë rëzë. Da që për ngullë është përshkën që anë e nëjë. Allah, Allah. Së shëron një tjetërin. E shëron balë, për së me të shëru kem të njerët ke. O, i këni që në qënë e shuna vetë, këta kom brej, që shuna vetë. A se që anë e që hajtë? Për e hongërëm, e u punë të asluim. E që është falë ljubë, vetë pak e që të edhe. A, e për më ljojen. A, për i këtë. Së të dashë më shërë, më shërëvesh për shëtë në shërë. E pa më shërë, të avrë në më shërë. Hajë. Vesh dhvijë dhe kujë të më shërë. Dhe të ka më pështu të qërë. Vala më kërë. E të shatë në kërë. Më në këflikë mua. Në shatë dhe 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 dhe. Në po. Dhe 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 dhe. A gjit fundet, a gjit fundet lërë kësa? Pum. Më shumë gjitha të dera më bali për në kështu, ja. Unë e zdi përse... Në... Më kësheroni, më kësheroni një një tjetërën... O, pësherojna, o, bali, pësherojna! Da, ursit... Tu dekët e... Po të shëru kësha thotë të njaj në... në... O, shashtrisë në qërë. Minja të rrëva. Qëtash më të kësit virë hu, po?
Juste ça fait long. Moi, elle a du jeu de moyen. Puna, që ndilë cini këtina Batjova e ki sa më shëru këtu kur qëru është shë, kërë që A dhe shëtë shëraj, ku je? A dhe bërë këtu? A në kam këta më shëru, full e kam. A po, a ne? Më shërën i vetën. O, këshori këmë kanë hikë të lotë shkatë. Lërik anë të zonë, a? Shbë lërik për shkëm basha dhe po është të shaj. Më lërik në i të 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 Vesh këtë derën me lykë. Meritoni janë fatë, se një një pitoj. Sa shëndrejnë të kërëtë. Njerën e? Për që pëndra njerën e njerën e së kështë atin. Njerën që cilën të mashtë njerën të vëllë. Që kjo mashtë petë nga i ke, që kjo me syza. E ka po më mirë bëllë me... Në ketë varë të bëllë këtu djelësia që fjallën. Këtu farë lëdotat. U blëkuja, këtë dhe dhe. Që ka posë beshkjë polici më që vetë me shëru më që vetë një herë dhe që këtë. Më që vetë është në femër këtë plakën në prëkë. Për jo dhe që të... Fëtyrën e tina. Kërë më ushë është fullë që është. Gjama, bërën me shkëm dhe nga të ishë të bërën e, në minutë, zë anë. Hajtë, hajtë, shë këtë dush. Dhe të vjena i të marrë të shkash të me pi.
Armand. Mungut që të medikitin për më shëru vetën e he krejt, që të shekë për shëruar. Unë he ka krejt. Marë qatë dorën, self. Pyrë. E në këta mora përmi ndrejt agregatët. Jibë është një fanë që si të pështën një shok e ki mundësim vetë më pshutan një njerë fri. Po e mora ata. A bë qëla është e? Qa jo është që kënë njerë që i konë nagë dyksi. Qa shefa ata? Jo, më tonë shefa të përve shkallon. Dyksi. Më kybole? Shkaj më vej. Faqen e par, rani 3, majtët. E par. Me dorë kështë ta? Qaj, me dorë që është talenti, kur të shërën dikon, 100% shanta që me pështutën e pje tyshtë. Që të zë? Hej, të që i pori, ha? Të që është i pori? Jo, besë të shkja, në faqen e par, mu për maqet, dy durë shu si të urtu, a që ja? Qa ja, po. Edhe të hej koq, e në lak. You have the way effective way to get home. Thanks. Qëto, pe hej koq edhe pe marrë është një farë dure lërek që të më nëshë self-care, më nëshë më shuru më shpi. Hej, o djemë. Qësë në be përmer një shto. Qësë gë self-care po thua? Qa e me dorë, a dena ja qënë vetë, më bëllë? Falë që kjo, që kjo, qënë ta policisë. Që kjo bëllë self-care, më nëshë një 4 herë me shëru vetë, më bëllë. U da? O, këshire, mësë mërë që të shëkë mëritoni. Në shëru vetë nuk shë, nuk të shëkë o shërën vetë. Po, ka ka zu bashkë, kur të shërë është vetë në shë. Shënë është bëllë? Që e pytëm. Shënë është bëllë? Unë i kam sërsh përks, kjo pjauk në ftyra, kjo pjauk në që është. Dhe se vedeni për si në bëllëm s'ti kare pjeri që e kam mëne, ftyra ti në është. E kam këtë modë se me t'ka duku që kam eritur në jadim. E më ka mabën me dje, që ta self-kit, edhe këto me si të revëllës që e të e tonë. Marë s'ka të në kjo është. Onë e... E mora përkënë vizionirët të shkru në këtu e shakujen agregatët. E për dalë që riko? O, bajt, besar isha vaj këmë rritë vidan, e vajta për da që bajt vidan, sa të këmë nësara se në të e bajt. Bajt ki mund zinë të kjesht, qështë në ka po bajt aqësore, ja. A i kipo bëllë të atë vështërë që që kanë prish gullën aty në vë Tu e janë ngrej bëllë Me bëni avlau dhe O dhe i bëllë që A i kipo bëllë ko Desh me i në banjo I rrë këtë zelimizës telefone Më shumë në morë ka një më lejësit E një rejtë lërëk Prima Ka një mlejt A që shumë shakë e shumë
Edhe jam ja qështë e pëthet, një më vëmë pëthet. Baj. Armen. Mhm. Që me drejt, a meritojnë e i bakshisa ju? Si të mësut? Bal që e ka pushtet abden e një 500 ishe bal 500 euro bal të namë cite. Ati ju bal e marsejt se një shki bal. Bal nashtë nga që e kena pare bal 500 dinar 500 dinar bal ma shumë se euro 80 dinar bal një euro bal. Nëse vë dirte t'bjen ma shtrej tani. A? Das taksin, viç me bom mos me kriz dar, mos shkoj dar se. Çka te rrezin ku me fuj. Jo vall dosa. Do mone jo se theni mrena. Po do të shoj shemi ku ti. Ti vaj Armenda da jet nikon, ju thiri pasport pas me mund, po të thiri ta para sonte, apo vetëm në gjerë bëni ku po dani mund. Ju kanë tjetër. Nga të e bashkë dhe? Po, bëllë, a vjen bëllë, sa që i vjen nullu atë në kryi bëllë? Nullu bëllë? E, që anë kemë ofre? Kësë pas në lushtu? E, a me dur në festi dhe rësat? Bëllë bëllë, që janë, hupe? Jo, bëllë veç. Veç, veç ta që është si në një dhe matë. Ma, ma ngullet pak, ha? E, kanë atë pak marë, të vorë është pushtë. Bëllë, bëllë që që shumë kontë në ngovesh kërë këmëra pështë, dhe shë atë ku jam. O, ik. O, fucking cop. Një ik bërë të tash, ik. Fala muito. Valeu, é curto. Bravo. Daí cai. Mas tu esmora para vir antes de ter normal, ó, zada, zada. Poxa, são pobres. Kë leo pa të e gjellori këtë më shëfë, pa të masë aty në të rrasa, më! Më shkaj! Më shkaj! Më shkaj! Më shkaj! Më shkaj! Më shkaj! Oj, leo pa të më pështë të nao, ka të nao për lishë agregatet! Më shkaj! Më shkaj! Më shkaj! Më shkaj! Më shkaj! Më Kapanë. Mos të në tomë rojde, rjef në shumë të në shumë. Dhe e pëtova o të dhimi, dhekshin qa petri ka dhejtën. Pallë o mëre. O bajt me këti pashat këmin Allah o bajt. O pashat se të më njerë të gëti ja. Që është gjitha ato qëtër në vrajti, që të pështë të? O Allah. Pashet, pashet, qëtë kapi bërën. Oja, mërë të mërë papa, shamë në këtë. Ko, val, ej, në qëtë e poqë në topi mu, val. Në shafë në bërën.
kam të drejta të mos. Ne rekatë rekatë. Që ka të nërë që s'ka ka dalë atë. Për që më rritan, që ku je ullë atë? Lëre këtë deka. Fatë më bënë ullë, më nëse. Së më më rrëllë, ama. Farrane, ej, pasha Allah në farrane, ha. Valoj, po, ba, që e prej ka rënishin më të kom prej. Kome dhe vijë, kome kësha për dhe vijë, paqë? Verë, ku të vëshë, paqë? Sve, ma, paqë. Ti i konë, së më gjonë, tani. Ko bërkat shumë, paqë. Mosë nga, mosë nga. A i këtë dhe vëshë, ha? Dega, paqë, prej këtë dhe vëshë, ha? Spider man. Bravo, fim tu. Lori go killer. Problem bal me traveta, shumë gon kotor, ma interesën të shumë. Hala, hala, kish po shkuo që një shumë. Po, dhe, po, vesh. A se bujna këllë i rëndon në dalë. Në jabon në qështës? A me lëtaj? Qësh këllë i rëndon? Në kësh qëllë në balë. Në prej ka të 4 ura, qësh është? Kësh qëllë? O i ljo të verë në do të këllë në rëjsi. He? Që më nëshme prej ka të balë qëllë i këllë i rëndon? Ja futëm numëri 7. Këj vish ja futëm një të drakotër 5-6-7. Më strajt edhe që? Po dhe, të ja po qëta otë, ma qëta pa shtrigën e mundi që bërte atë si mund keke, të bilin që ta... A në dhe, a? Lik më rejtë. A e ke po, arme, në që është një... Po dhe, po, a më volë që ajo nga në shpajt balë, ajo... Vzhytë kërë të flugët balë, ca u rëndë zënë. Qëta më lëdo të zipë së pëndë... E qëta më është ajo për me... Në është ajo bajt për më shëru të rikatër herë? Bajt, e merë ato të policisë, bajt? Po? Edhe bajt tani e ki atë self-care, e ki një dorë të shëru tjetërën? Po? Rumble gloves. Jo, së është rumble gloves, self-care shkun, self-care, self-care shkun. Self-care është, po, që kjo... Bajt e ki në gjashë, bajt e ki në rajnë në parë i fundet. Ja, shërën e parë fundë, dhe këtë që lullë dhe rapërë. Qërë e balë kuje numërat për është 1-2-3-4-5-6. Armen porta, armen porta, armen porta. Në është në të gjamë. Balë dytë, është balë, oj, lëpë. Pa, po dollë, o, zotë, për i këtë. është balë një dorë tjetër e kosë një farshamija rrëdhë dorë, sonja të e mojtë, kështë. Mbal, a përshë e kur të shilë atë lëdoti mbal? Edhe e mbal këtë të inventory perks. I kimi numërat me renë, 1, 2, 3, ka pusht, që ku i ki pusht? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, edhe prej këtë gjashë. E të vitë shkater e kam, s'ka më shumë. Jo, për bal, për shonë që të s'ki bal. Gjashë bej ka pojë që ti nej, se s'po dina s'ku me hi. Dhe këshyra të kushkrum plus 20 plus 8. Që të të ishtuina të pikt. Për më shërrum. O gjara dhe kush lorek. Qëtash? Bale apo që të intervjistë në bale. Së nikë pojë në intervjistë. A për mërë të një intervjistë të akum qubë e që të, që shto?
Na të rga emrin. Ruma, më në shkëllim është emrin dhe mbi emrin të lutem. Kujna? Emrin dhe mbi emrin. O, fal. Në shumë kuptuën dhe fshati shumë kod filani që ka një nëhojnë atë një 5 shpi pra fërsisht i kam vjedh. E ta shesi banor, amnim në kalzu, së është rëzik të që hi nëhojnë atë në për shpjeti ua dhe e një ty e tullë të sa di një turnë. Po, jenë të tullë. Po, jenë të tullë. Po, jenë të tullë. Po, jenë të tullë. Jo. Se? Po, jenë. E pësa, a ndodhë që i në shpeshtojnë atë të që? Po, jenë, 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 familje të që marrë të e në tjotu të fëmija, se... Qysh është puna? Qysh? Qysh? Të që e në tjotu të fëmija, mos po i në hajna. Po të të dhe? Ta ke shumë në dhe. E po që i këtë, balë të është normal, ke? Ngo? Ngo e emrin këtë e në zinë shikë jemi. Ndëru, ma, më në shfillim është emrin dhe mbi emrin të lutëm. Kujna? Kujna? Në shumë ka duktu në shumë të kërën që ka një nëhojnë atë një 5 shpi pra fërsisht i kam vjedh. E ta shumë si banor, am njëm në kalzu, së është rëzik. Anche po meritante sh non East Korea un tipo Luciano da scud champ via via champ Hong Kong Charles Balgi von Mope va ci smo Balgo se vas na lua per a po sta copa de red a den go to war nisce po ci fresh de morn pandora box in fer ci dush min zero a to fa striga mi zer na vorsam. Në gjenë shumë përdu të përë marë të kamera. Me një korrekt përdu të kjo të përdyshë. Fumë, që të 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 dy epizodet e fundit. Të të më të. Të epizodet e shumë ke? E po të gjemë lërigën. Dhe shumë dy tjera. Dhe shumë dy tjera e na? Fumë. Dhe shumë më shumë, këtë një kohë pra pesë. Dhe jo, veç dhe ty epizodet. Për sërë allo balë të fullin. Po, këtë, Stranger Things. Ikse, ardhjem është të orë, dhe që anë e ka përshka në ajë? Ikë më të rrënjë një vend se këtë këshurë. E, rrënjë, të këshurë që të tebër ka dollë për jetë, pa i po. Allo, i lujshka jam, që me të bo që për më rrëti që djelë si. Anë me mujtë ti ki, që balë farë më për më dhe këtë këka. Së pas ka balë. Kësh më nëzën, jo, balë më nëzën sa ura ke? Jo, më shetë shpesita me një rrënë. Balë vishë në olësh në këqyrë, si hëtë, edhe të në nëzën. Qërë, balë, qërë, qërë, i këj, këj. Qërë, balë të në këqyrë, apë shë. Qërë, e në më nëzën i balë, u po mu të. Në shë shë hëmërë. Në më qëtë ka e shkë, shakari këtë, në të pinë të borë se bu dalë, e që më kare. Mën të majtë të një gëmë. Baj qërë më në të dhjë bërë të qërë në të dhjë. Në të dhjë e mërë të tonë, jo? Të më gulli përka. Kam ke ikë për asyve. Olo. Se të mëmë shëta jo, se të pritë njërë. Të kom bu mushën trash, të kom trash mirë. Vështë dhe ndërshë mushët. A, të mojnë në përë.
Nash të mësej çfarë. Por mendoj fort, hajde vinaj sen. Ka dal bazë këtë umyt njëri i ka. Ti është bën gënjeri, ha ha ha. Ik dacht. Wil ik als het doona? Nee, op het zeven doona maar. Oh, balik ze zat er. Ik. Ik heb tot schuurder. Dat was goed om te doen, idioot. Kus, kijk, hij zat er in Grieks. Ik weet het niet. Kus, kijk, hij zat er in Grieks. Ik weet het niet. Po një i ka bërë, se që të kjaj? Një i ka bërë, një i ka bërë. Që e kopi me në të vëndin, të dërë. Një ka kopë shë hupë, bërë. Yes, alë. Po të ishte pojtë për lefantë të duar ma. A ta kërë, shqipë, kola, lefantë, me. Lëre, ka ta bini qepe? O në dhe bja stakër, një direkë, stani. O në kam atë pëjrkën që është këto. Kërë në kërë të virë diken. Ik dardë, ik dardë. Ik dardë që të tëjë. Ajma, në stani për mua të fërë në shërë. Dars, përqyr me dhe dars. A, ma jene, ma jene. Ka, që bach të jam. O, bal, hadhe, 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 ku je? Po se shpërëshërën vetën. Ik, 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 I mo se të nësashe. Ajde të qërej balj, ajde të qërej. Shka që së më nërë, saj se tip. Ku është balja jesë, vë gjonë? Po, e kom gjarë, që dhe mi. Për pak, ha? Diko që vëjë për më këshur live, ha? Kjo rranë është, ha? Balj, në ka po balj. Lëga. Jemi së në nga meta. Jemi bot. Dujnë drejtë sa vesone. Bravo, Val. Daus, daus, daus. Far run, ej. Së nga kjekë sa të bror. Një të mura. A dhe hajt t'eshtu shumë së më rrështë? Se që është tëtë? Hajt hajt si më të full me këta djemtë. Shijem. Tëngë. Dhe brekone. Ma që ke self-care e dyrë dhe për qërë e ka.
Ajde, ore. Sa sam pa mam do neke po shoti. Sa val. Ja dam po shoti val. Ča da što val? Hajde što val. Ja pa mu se. Во, бал, не помню, где паскала того. Не брать, наш. О, на летан, я гасю. С на бомба. Бал, я гау бал, гитварный, я гасю, гит перком, бал. Сарана. Валяш да уж не спеша да уж не знаешь большой урон так. Я по. Иваня. Пошка я майдан дел. А тут трое что-то мне себе. По ларге ма. Bir iki dörme yapma tabi edelim. Açar, hadi bak şuraya. Öyle. Stafın kanyer tutum bir ha. Ben de acaba. Sobom, abo bak. Он че лидер? Хадя дарт? Оля, рейк, абдам, это он дал урсен. Вежму сон бит му. А, мэр, это надо, как чёрчу сон ливрит. Нож. Sorry. In the live, isn't it? Chuwe, oh, that's. Oh, mate, you gonna. Oh, buddy, I'm done. Robo, I'm done. You're not chewing. What the fuck, buddy? Torres. No, it's not, buddy. Buddy, today the dealer will actually flash the kina. Oh, no, buddy. On a pas le moyen, j'ai des moyens. Bon, c'est pas chez les deux. Ah, d'accord, bon, t'es là, t'es là, gota. Pas d'un, on fait tout, non. D'ailleurs, qui lui a une humbour. Spot muted, jak na razie obok. Muted, to banik, muted. Ale on z tego mużu trash. Ale no, aż na gulewo na to. Maka ma, jestem muted. W trochu nie rapet kalio, fan. Nie ma. Czym kam być, nie? Marytum. Tu będę kukać gdzie, rapuś. Gdzie rać jedro, jeszcze lerek? Swoim bal puszta. Të dira tjetër është të lerek. Të sa vite dira tjetër kryt kua. Bal, jem bëse e kësë të shkallon. Pra e ke për qashë, bravo. E, në s'ka gajtë, së shi ma... Ndronjeri, bërë. Michael Myers, vetë.
Në më shkon mope, për t'y lërë e kishkon, se ke mujt për lërë gëmë në akëshyrë për të së ndeshe. Dhe shak, doj në pali a vesu po. Do thu balon? Ka kanë fall këtë. Fall? Më këtu, PlayStation, jo, fërbis kështu. Së dhe loj? Dhe shak, ka kopi dhe a këtë fall, ka kanë pali a. Bala është njësë me flitëru, bala kështu të pshu, ovde. Me flitëru ju për... Si teletransport bën çfarë të shkojë. First shooter. Foto. Me story kështu më kry. Po da. Ambo kalzoja Dhe e ka për përpora. Që është këni pa Survivor Gjumë play isha këtë bërkara. Së po vane unë ka qënë bërkë të një dëmë. Lëri gëve. Jo, edhe njo, rrëti zubu. Rrëshmin. Jo, ti dhe kënë një gjesën të një gjerë. Mirë dhe? O, në po. Hajë, më pëllu një shush. Sa është hajë lunë një bëllë? O, balë, një loj balë. Këtë trepësha të hu balë. Edhe 3 minuta, zisë këtë hu balë trepësha 6 pikë. Edhe ja bënë bal një farsani me hile kërë që u bal kjo pronori i trepqes. Êshtë janë 2-3 veta për një, kjo lindrët në mjësini, Lorek. Kur ti ka shku të vesh e referet bal kjetë, u po me kamerit, ja ka po kjetë, erëm, pëdhë, këmë të qi, u shikje bal të i thonë kështët. O pasha Allah, o bal të eve, kjetë u shikje, ja ka po kjetë, erëm, pëdhë, të ajtë në bal. Ku, se ka shumë? Bal, dyher një avtë lujtë, të ajtë dille. Se ke shu Abdullahon e në Gjermend. Ma Allah kam Abdullahon. E përse që ka bo? I ka komentu njerë një anë i para lejës, para dë dite. I ka bo rete e vëndusëve dhe vëndusën rrujë këto. E ta shvitu në trepë që ka këtë dyke. Garantë sa të gjia jam funksionaj. Në këshe. E ka palu këtë. Më dhaon e Samirit e kompatu në klasë zburimin. Po bon? Shok e komitet.
Random aja, bo na random. Random, no. Ja mi pomogł tu korda, to na baszkę. Ja, na jakie nie czego? To on gina. Sapę mam na kuj. Jest czego tiera, gdyż wędrę z nimi. Sam on czekio, a to... Skoszy je dwa razy na agregato, lopuj na agregato, no. No, to był nie kwart, na skupu agregato. Brawa, jakie było poliolicie na pewnile? Dalej, no. Pekam było kuło, tam są szumicy na agregato. O moje mira. Ej, a wiesz, tutaj jestem survivor, bo to tu być minionem. A to być potem ci mam zbierać, on się siluta. Bo? A i kole w ślejkie, na samą to nie mam wstawu w mnie, teraz to nic nie tym muszę mieć w ruch. A na wszystko pójdzie. Psaku. I kick, sir, i kick, kick. Ale se rumi, bać. Vallahi mere tam të kallzoj në vullni. Kush më kallzon? 5 herë dha mi kick, sir. Ç'të të? Ne morrash. Po jeni morrash, valla bash si tonë nitë neve se. Sëmë atina se zbuni sanaj. A je që të... Po, po, që të pjenë është, i dalme e jahëm një. Në dhe që e pak të të një. O, së të shëtë a i të një. Në më më dërë. Qa bon është? Bravo, bravo, ka të kujë në. A për për i kujë të balj? Qo shër? Ba që mi kujë të balj për një e ka. Falon. Ty brinka tańczył, co ty myślał pyrka, szczerzek mówi. Jaką noel to mu musz kryć, znaczy ty... Przez nieką ma waszą... Siga ma swej. O, denuncja. Pędry się tak regat nie liczy. I chyba też go wypruni nie jeden, i też go wypruni nie jeden. Ale nie dał to normal. Nie ma już rzeczy, nie ma już rzeczy. Ale ma czary, czego zrobić. Jo, bać się go ban, gadali, muszę być to, co go ban. Bać artykli, bać go mój Leriko, ta.
Në të tafu të darë, sa? Ba, e bëjë s'kej. Ta, ma, bërë një... Nërë të nejtë e ndrëqë në agregata? Në vjerë, së të gjamë e balë. Qonë e balë që drejtë të në lëri kjo, pa në alë hësh. Asë që ki që amru se ta këtë dy këtë shumët, asë që ndo afru. A më pa që lëri kështë të a? Së po kallë të që punë shë? Së po kallë të vëllë. A me në të edhe eftëm të që të dekë s'ko një vje. Pësa së të orë të kjo bolja? Dhe i tash pas herë, tash me të pësu. Që që... Ja, që e lërikë më të pështu balë. Shërë, shërë e gërë. Që që më shërë lërikë, a kia ato ku shërë unë më po, a? Eee, që ta e pasë a kitë gjëllu. Hajë që ja, ve. Hajë që ja, ve, më sërin. Unë zonë i darë. Po së pojtë në zonë, ma shpesi. Me të parë të li... Ka dojle po mdaj. Alla i darë, shka kemë rritu një të bujtë gjitha të po. Tu të ngëm drejqa agregata që 3 ore, që li derë një këmër vejtë dhe... Ska zina e ba, një dhe me pëtë më shumë në qështë. Dhe janë gullë më pëtë alë këti nëj. Baj, shka më shkë të njëre? Tak, mám tady jen asi čtyři. A dejka. Dejka, bože, to je lepší. O, balí kavet. Po balí, bravo, to mongolský cukrový typik, že? On byl švédský gan. Vamute. Ço ja të mbollok. Spongaja me kontrshavë. Ço as po traku. A je çelë dera gatë no. Zafë. Të ndjerë është ide? Gjënetit. Gjënetit? Në balë i kam do gëtë. Ske ba kërëm. Ma pëllun ku që është ardhemi që lëdjerëm. Hajde që lërë kështë të ina. Valë kërë të shërëm vetën të tre. Që lërë kështë të ina. Ma motë, motë. O, bra, nga një falë të pëllit. Që baljat. Fuck. Lerex, në kërën e së brektu së ti. Jo, unë po bëna, që shë atore. Edhe njerë balje, ko tri herë, balje që së më tri herë në rëmë, balje. Këtë që diqka së... Ha? Halo si rosh fije më shtë prëkë sa një moment. Dhe t'i besht t'i fije, në bo kalohin ha, në veri përëndim shurim. O moje mira. Zajnë një cilja djem? Ka hibal. Ska hibal, qëra ka hibal? Ka hibal, së dhejtë vajtë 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 vajtë. Bësar shë e e cilja, hengë shëre? Vajtë vajtë vajtë. Vë? Ja të si javë e të ojë bërështë. Në kry.
Adin... Mi aprish balet të hukat, për dhe të pe po shantë, për më të balë është aja, adin se unë i meritur një gjithë dhe bojnë ato. Bravo balë, adin balë që është aja, në unë i meritur një balë, kër e shumë që s'monu me ikë, shkojnë atë të që aja, balë e prishëm trak, dhe i të gjosht i tjetër në ikëm. Adin shush, ti këm shush në shpinë, të dhejt në bojsh të aja tjetërëm. Po të ikut, balë zhte. Po ka bojnë atë të morën me dhe dritën. Që më bo me ta balë? Me që rru balë që të kom të kanë. Qa është balë që e qonta që e kime rë tanë? Nasi na konsol, nasi nas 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 konsol, nasi Po më pakë u dëshke plusë në shpijës në këtë dhe jetë me galera administraluat. Ja, bëllë si më përë dhe ja. Bajnë, shoretën të emeritoni, bajnë, shoretën të emeritoni signale, zë zemë, i qak ja ka këtë këtë këtë, bajnë edhe. Bajnë këta dy kam fletë bashkë, ta dy pederat të letin bashkë. 3 metra drunë, këtë u da orësi atat, këtë u ja qimë. O, bajnë të shti drunë, këtë u ja kërësit. Hej, arjeni të morë një Airbnb, një dhomë dikon në Prishtinë dhe Me lusani, me bujt, me bukatër shënë sen. Mare vlatë që e kujtim në përshpija. Në përshpija, bërë. Po të në veni kur dëni. Të në shpija jam, e kom dhëmën, e modhe, e kom dhëmën. E kom salonin. Kur një dhe Kosovë kësa? Dë shysh. Unë, këtë kuriku një jam Kosovë. Për mas, bërë, që agre gotë i shtëke. Au, u. Smet, si jetë të po. Meritori se ka problem vetë, nuk ka nevoj. Ouuu, im shalte dhe kjo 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 A për tërë muzika? Jo, për qërë balë kështë të i këshyra ta. Dhe qërë të janë. Falenje të i këshyra. Spi jo ha. Dikunja ja futi, dikunja. Ti jarë me. Jo, mu ja. I ta me, përshë shtë kam qitë e faktej dhe të bada ti. E, kej zinë ratë e vëtë e paskam shirë. Jo, një e balë qëtë, një qëtë balë e kam qatë. Ah, bom muito de engajar. O bike é natural que ele alcança muito mais cabo que. A shikë mua për kësat e fortën. Valdere, kështë në qëtë dhe zhvejrë e së këtëro, dhe s'ka do nga venizdo, baga dhe... Baj, të lafë gruja me dhalë baj njerë me neve, që atë shki? Po mërë, me nato të burë. Një dille, baj, një dille, zhe një dille në kam përshën. Qëtu në më ledhë për dille? Po të bunja një grillë, së në... Po. A ki grillë armëndë, atë? Po, i bajnë avall, të këtë djezin së përdi, në kam shpinë si banes që së dje e ke përnë nërë. Jore, këna dhe vishka. Shkujna të ke fundit në liqeja dhe bujnë në kërë. Në liqeni, po.
Ka shumë po flesh se kit agrikon ato qenën. Po, a vë gëtë të qenë e rëzë. O, në bërë. Ka dhe shash. Diko në poshë të. Në bërë një agregat, kjo thë i ka e këndërit. Tash në ka e ma shpejt atër. Bap. Jo in shvival. You go Arnold, bal, you go Arnold. Dhe të asë gjatë, opa, opa. Dhe nga dhe urse pak. Dhe urse. Pak. A ti ka? Unë dhe është të veshë dhe të agregate e në mecë, nështë. Dhe, ja, dhe, do këtë. Oja, nështë të vëllë dhe. A për drip kështë në atë? Iqbal, iqbal se të më këshurë bërë. A për drip dhe më njërë? Sa është? Të më këshurë lojë e halë atë rështë se musha. A, val, që është i komik që atë kërka këty. E, a përshë dripë një apet? A jemi të? Ikme të tani, ikme të... Ikme të përshë, ikme të. Ta ti ishë që ju mësë më në ikësi, me njërë më një rrëtë. Eee, marë përë, jo kërë të ngullur pak. Po pëse pa lë manta rrugën o ka të nërë oj të liu, po për dollë. Kuuu, kuuu, Allah, Allah. Dhe është atë pëse. Shërë i mërë të unë, sënë kështë lija bëjqë atë përën me atë farëne. Shkëj ma ngulli. E, mi e të vone. I dërst. Ti të orsë, më kam i të qëtëra e dhe mjë. Treve në kështëra. Na po. Where?
O, ik, o, proszę, ik, you. Jeszcze się. Fuck, Andresen. Co się dzieje nawet? Ten jak się wypryszy? Czyli derna? Chcę pociągnąć kamerę nawet? Nie. Interesant, chyba jest moje kamerze. Podberam derma. Bo nie chcę sekundat. A ja też jadę jeden na balcz, ale nie, jak nie jadę. O, bo nie jadę, komu prega za mnie. Swój tam balnik. Vai um cacô, Sachan. O banho de polivar, boa, Sachan. Que lideram, mano, já são, já. É, tô indo com o Paisu. Vim de bandeira. Tô acabando de tunar, fazia tudo o ul, fazia a cheiro. Ty bądź ekipa, nie cik, nie cik, nie cik, nie cik. Mój bądź. Ty bądź unikę, ty bądź unikę. Fuck, ekipa. Ty tu tam. Ile było dało, że zaszli 3 jarska mój miał dągę. Ja dało, że było 3. Hajde, nie było. Dało, że było 2. Dało, że poszło, czyż. Co on nebal byl ono, hajde. Bongo. Klasz, wet, fajt. Mam dwóch termin. No ja nie. Dwa lat muzyk. Polska szkoła surprise Jelly Hall z tego poczu dwie. Z tego poczu dwie? A te mamy jaki lat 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 lat. Hej, on się czuje w mury, to wiem, prosącym. Kuszka, dziol. On tu nie było to stanę goty, prynęj się, lecz to. Dej mi mlej, to poplej, proszę tam. A to wygląda tego. A te marki tle, o kąpal się biskat. Dobra. Czaszki doktory, bo się sobie pokażę. Trochę jeszcze obliczyć. Chyba tlokom, bo ma rzeczy prowadzenia, że korzystam lumy to. U, bo już pak się tył porka, zbyt się kąpię jakieś. Co
ka edhe një hormon vetë tjetër pak më interesant. Vali është për mërë dëhe qëta. My boyfriend and I went to Jamaica and stayed at a nice resort. We decided to take a snorkeling trip offshore. We had a nice breakfast before we went. While we were waiting for the rest of the group to show up for the snorkeling excursion, my BF suddenly had the urge to puke. More like diarrhea. I jokingly called him a pussy for having such a weak stomach. Cilë është bala njëri që... Or so I thought. So once our group had all arrived, we took off to the side. Të provoj që ratë plakën njëherë. Gjë vëdhet. Shumë është di furt balë që një qaj që qaj djolle, eh? Djalli që që këtë në rrugë. Që nolli në këshu i njerës dhe balë a bët balë bështë. Fosh mal, më zdi dhe Më të impar në qështë Më zdi dhe gumete Që kja sorë është kam një ekstrëm shumë Eee Bati të mësë më nërë me fjallë da ushtë të është i kut Apo më pësha, së më pësha Pallë o mëre Dikon, ku të pështon dikon, prajë më nështë vetë më pështu. A, valë që e këmë bosha është rrisë. A, të qëroj, a më shumë shumë. Dërë në godë, valë, dërë në godë. Vaj
Mund të vjerë mëre? Mund tash që të kom përtu të vjerë mëre, tash më e përse e vetën për të më vjerë. Në të rrëshin agregatina. Balte, pëse balte, për shkom në rrëshin agregata. Se për në rrëshin agregata, hajt. Qërë e meretunin, nga një meretunin? Oh, që është rrisë meretunin, ja. Bravo, Bal. Së është ki tjetra, Lari? A ne, Bal, që e? Iko. Iko, Bal, o, Iko, mashallah. Vajta, përshet arkova jetëm të. O, bërë, së më i dëmesu. E, më kërësarë, shumë përmi të hegë gëtëve. Sa, more. A, bja hegë darës dhe shto, darës atë hekja. Dego, a? Jo, jo. Zdego, ja. A dega? Sa është balja njëre gjallë është? Jo, balj dego. Pse dego? Se mre than. Jo, dhe për të më zolla. A, ka për për ka që? Jo, dhe se këmë bërë gjithë, edhe me dyjarë bak. Dyjarë dhe jo. Ma në pashkesh nga të jetë ashtë. Pështaj. A të të nga të kja? Am I wrong? Tjetër në allë, tjetër në allë lërë e ki. Për prish gjusë ligën 5 që në allë të gjallë. Da, më saj dhe më shtu hitë që e kom këta me ikë. Për kjo apet përën nga të meshë që. Po më rrënë muti, veç vërteja që është. Da orë zoni së ka të jetë. I ka onë atë jetërë. Ju ka onë. Da është të poshë. Jë ngullë që për qërë të shku të lori këje. Qërë këje, qërë, qërë, drejtë kjena të ngo. Qërë, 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 qërë. E më rrënë. Vaj së të fatë një kërë qërë. Kërk. Qa është bravo? O bajt, vaj të kërë ma shpejtë, bajt të kërë.
E mos u lodh val. E, s'po me shërë emër e vetin e shpësa. Val... Nështë ashtë që i ka me kësi, me e kësa qa. Më ka prishë në rëdyshë mu. A për shtëve val? Jo, valja. Jo, valla se më nga te e eqë. I ka thjerë dhe bijat. Anë që e poshtë është, lërike. E të e shangë është e ferë. Pali u mërë e viden. Ke. Që e shtashtë ka vjenë të. A, pësej, hajtë, ikni pak. Hajtë, ikni. Bravo, mësë tëtë, mësë tëtë, ej. Mërëten ampe, mërëten dhe, sëmë këshurë kë. Lerek? E më falë një të përgjera, këtaj pak back, tësë. Mëse përgjësikë në atë idjallë, mëse përgjësikë në të shëgë jam. Në kërëja i hupe. Veç atë da urës në kamet. Që mu direkt nuk mëjti zdi, që shumë mëjti meritoni në rëmë. Atë pështë aja? Ha ha ha. Qa bënë që tje? Qa bënë t'ju dy që të bre bashk? Da është i... Ndë me rion keqit pjes. Që veç të rrët me amit. Agregatin të e ndrejq dhe i vetë me agregat të shenë nalë këta. Që të diko një më që të diko? Qa është të tjeta ose agregatën e orën tjetër? Ja, e se dy të bashkin qëte. E djene. Që të agregatën linë da së që nëjnë tërë. Qa të tjetër në tërë që. Shtë më atë distalë të... Ka të e shumë problem. Rrishë të orë. Në këta kursa në trana. Shë punë e regatit tjetër. Meritën a jetë të mpa? Do. A dhe shetë shpi i këtë gjithë. Luhë. O balë që më bërë i malë së të, ha? Ah! Që më bërë e zbëjke me ikë? Që më bërë më të parën e apave? Në bërë, në bërë, në bërë, në bërë, në bërë,
Me në gjujtë jo në kesh full ishiru. Sa të ishiru bu. Ka shumë i direkt. Në shtatë a orë, dhe ishtash. A i ke ndrejsh? Të ndrejshës, të ndrejshë. Dytë rria, që të kumë shtu veç më bërë të nëjë. Nuk kumë shtetë shumë. Dars. Dars. Zdaj jam në mitë ka nord në vetë shëmbi. Dars. Çfarë ka jo me kthyra? Dars. Bravo. Vesh të marrë dikun barë jëtë shkëja. Ta kam qelë ato. Apo të kanë qelë dyrtë. Të të Kur vëllai ti më shef bal, ti jam shef bal. Bal, ana, më një mat kotën e kam marrë, sot edhe kemi meritorin më se merrni këto me sovel. Ku shumë me pa bukë lëri. A të lëm mund zupat. A pelojnë me qkaq? Kjo dojnë, nda që li bojnë edhe daur si njerë edhe i kryet. Da një nalë një Apex. A pra, nda të kremi mjëti ima. A për një Apex të baj? Ndjala baj, dojnë për ejtësit. Hanë për me folë me ndrua. Shri e mbra. Shri me e përsa. Hajde. Për në të mirë. Shri e mbra.